Po, të faleminderit! Së pari, zoti Kryeministër, pashë që gjatë fjalës suaj u morët 2, 3, 4 herë me mua, aq sa e patë të arsyeshme, duke quajtur si shqetësim të madh fjalët e mia në këtë foltore. Pasi unë vendosa të qëndroj në këtë sallë, sikur ju paskam prishur dashurinë çunave, atë dashurinë intime që... Rri pa merak, po të garantoj që çunat le të bëjnë gili-vili sa herë të kenë qejf dhe ku të duan. Unë kam ardhur në këtë sallë, zoti Kryeministër, jo nga ky ligji i gili-vilit. Kam qenë në atë rresht atje kur ke ardhur zotrote ministër Kulture në ‘98-ën. Ti ke qenë ulur te kjo zonja që është këtu. Nuk kam qenë ky që jam sot, me thinja, sepse kështu ishte sistemi në atë kohë. Unë nuk kam ardhur në këtë sallë as si pasojë e fletës së bardhë, që edhe ju dhe zoti Balla thatë: “Ua kemi vënë në dispozicion Partisë Demokratike, por ata nuk patën kell që ta plotësojnë”. Të njëjtën fletë të bardhë që plotësuat ju së bashku me Partinë Demokratike në prill të 2008-ës. E kjo fleta e bardhë, me sa shoh unë, për shqiptarët e hershëm që kanë qenë këtu, ngjan si çeku i bardhë i ‘91-shit, për këtë pjesën e çunave të gili-vilit ngjan si letër dashurie, që herë çohet në njërën anë, herë në anën tjetër, por pa postë, herë çohet dorazi, herë me tokë me dorën si qepalla. A e dinë shqiptarët pse nuk është firmosur kjo fletë e bardhë? As nga këta e as nga këta. Nuk është firmosur, sepse aq shumë është nxirë në prill 2008-ës, sa fytyrat apatike dhe të nxira që kanë ardhur në këtë sallë në tre palë zgjedhje, nga hatri i kësaj flete të bardhë, nuk kanë pasur kell, zoti Kryeministër, që të shkojnë atje te qytetarët dhe të vijnë siç kam ardhur unë këtu herën e parë në ‘97-2001, nga vota e drejtpërdrejtë e qytetarëve. Edhe siç ju prej tri palë zgjedhjesh keni qeverisur Tiranën si kryebashkiak i Tiranës. Po pse, unë ua paskam ndaluar dashurinë këtyre? Në qoftë se e kam bërë këtë mëkat, Zoti më faltë. Keni kohë të takoheni ku të keni qejf e të dashuroheni sa t'ju hajë krahu. Unë vetë jam tradicional, jam me variantin e vjetër. Unë nuk besoj që ne nuk paskemi hyrë në Europë, se Myslym Murrizi u paska prish dashurinë çunave. Po të jetë kjo, unë po iki që sot nga kjo sallë, ta gëzojnë çunat Europën, mu Zoti më ruajtë nga kjo lloj Europe. Zoti Kryeministër, unë shoh që halli i madh i klasës politike shqiptare, këto 29 vjet, ka qenë pazari që është prish pasi është marrë kësti i parë. Përveç zgjedhjeve të 22 marsit 92-shit, nga marsi i 92-shit, në 27 vite postkomunizëm, kemi kaluar plot zgjedhje. 5 palë zgjedhje politike, 2 referendume, i atij që donte të bëhesh mbret sipas jush në ‘94-ën dhe referendumi juaj i Ben Imamit dhe i Nijes Pasit dhe i Sabri Godës në ‘98-ën, 6 palë zgjedhje lokale. Vetëm 2 palë zgjedhje janë pranuar pa sherre publike. 2005 dhe 2013. Pse? Se këta që kanë qenë këtu, e kanë lëshuar karrigen të ngopur dhe kanë ikur duke gropësitur. Dy herë rresht. Dhe e kanë thënë që duke se e kryem ça kishim. Pasi kanë dalë nga këtu të ngopur dhe në marrëveshje, duke mos shkuar të lehin në asnjë vend për zgjedhjet, a kanë hedhur ndonjë dorë gjëkund, i ka ra 2, 3, ku e di unë, ju filloi oreksi prapë e thanë, a më duket se na i kanë vjedhur herën tjetër zgjedhjet prapë. Por shqiptarët nuk besoj që hanë bar kur shikojnë që si fletë e bardha, si çeqet e bardha, si tokja e dorës qepalla, si kyçja në zyrën e Enver Hoxhës, si takimet e çunave në motele, në hotele, ku të kenë qejf ata, nuk besoj që u kanë bërë mirë qytetarëve të këtij vendi në këto 29 vjet postkomunizëm. Meqë kjo marrëveshja e 2008-ës paska sjellë këtu më shumë zonja, ju i thatë gra, Unë do të jem i sinqertë, pa dashur të paragjykoj zonjat e nderuara në këtë sallë dhe jashtë kësaj salle, kudo që janë, unë nuk besoj që Shqipëria ka vuajtur këto 29 vjet se s'paska pas zonja. Jo, kryeministër, ne kemi vuajtur se gjysma e burrave kanë qenë më keq se zonjat. Se ndryshe e thonë kur janë në tavolinë, ndryshe bëjnë kur ikin. Më keq se zonjat që llapin gjithë ditën rrugët, jo zonjat e nderuara. Unë besoj që Shqipëria ka vuajtur nga mungesa e burrnisë të atyre që e kanë quajtur veten burra shteti. Në fakt, kanë qenë jo burra, po byra shteti, zoti kryeministër. Ata që kanë mbajtur veten për burra shteti në këtë vend, ka treguar koha në këto 29 vjet që kanë qenë si gratë telendarka të lagjes dhe byra shteti, jo burra shteti. Ndaj, nëse qenka ky meraku, unë besoj që të ruajmë një kuotë për këta, ta ndryshojmë këtë ligj, për këta zonja që duan të jenë në këtë sallë, po të ndryshojmë ligjin që të mos fshihen ata që jargaviten edhe në zyrën tate, edhe në zyrën e kryetarit të partisë rrugores, edhe në zyrën e kryetares së partisë tjetër. Të vinë këtu ata që realisht kanë mbështetjen nga qytetarët, që të flasin në emër të qytetarëve. Në këtë sallë bëhet qameti duke folur për popullin. Rreth e qark kryeministrisë e nëpër shtylla palma çfarë thatë ju pak më parë, digjen dhe ata tjerë për popullin. Ama tre palë zgjedhje i fshihen popullit si djallit temjanit. Shkoni për këtë popull, t'ju votoj populli, hajde këtu. Ç'është ky siklet i madh? Doni të bëni ligjin në emër të popullit? Doni të flisni në emër të popullit? Doni të thoni që jeni përfaqësues të popullit? Vetëm kur t'ju zgjedh populli me emër, atësi dhe mbiemër, flas për ato që kanë. Se një pjesë, thotë zoti Balla ndonjëherë kështu me gallat, edhe nuk e qëllojnë dot. A kanë a s'kanë atësi kështu, ligjore, a biologjike, a natyrale, e ku di unë. Ndaj, ne kemi qëndruar këtu, unë një nga ata, për t'ju bërë me dije edhe mazhorancës, edhe qytetarëve, që nuk është hall për shqiptarët, pse në këtë sallë duhet vinë me votë qytetarëve shqiptarë, ata që e meritojnë të jenë në këtë sallë. Edhe ju do të bini më rahat vetëm se ju mytën servilët. Ministri i Shëndetësisë i para ca kohësh Leonard Soli më thotë që rashë në një aksident kur iksha në Burrel. Aq servil kish qenë shefi i kabinetit, sa zbriti dhe më tha, tha, zoti ministër, për zoti mos kishe qenë ti në timon, tha, do ishin vrarë gjithë. Ky u rrëzu. E shkarkova, tha, dhe ju bini rahat nga këta më. Që edhe kur ju përmyset makina, ju duartrokasin, tha, ke manovru si pilot. Ku është përmys makina, ti do kam manovru. Unë besoj që ky vend ka nevojë për njerëz që të vinë në këtë sallë nga vota dinjitoze e qytetarëve shqiptarë. Ata siç vinë dhe ikin, unë besoj që halli i ka bërë që të ikin jashtë shtetit, nuk paragjykoj asnjë nga ata. Nuk kam majtë statistika se sistemit tim si juaj, herë fike si radarët e herë nizej kur duhej, herë duhet mos funksionante se më qifishin kampioni i çunave që hynte e dilte për hesap vet, por e vërteta është që nga 3 milion e 680 mijë votues, që në letrat e gjendjes civile dhe në listat e votuesve të shpallura në KQZ-ja, ka ky vend, në zgjedhjet më të mira, lokale apo parlamentare, nuk kanë votuar më shumë se 1 milion e 900 mijë veta. Unë nuk besoj që 1 milion e 700 mijë shqiptar rrinë në shtëpi ditën e votimit. Ja u garantoj që 95% e atyre që kanë drejt vote që janë në Shqipëri, vinë në votime. E sidomos pas 2005-ës vinë në votime, se është quajtur çfarë biznesi kjo, është ngrit tregu i votës. Është ngrit tregu i votës e ka ra interesi i qytetarëve për të zgjedhur atë që do të flasë në emër tyre. Është ngrit tregu i votës se kanë pa që këtu janë blerë deputet për të zgjedhur presidentin. Tentohet bëhet blerje deputetësh për të kalu hallin. Dhe ndaj qytetari i thotë sa të shërbej deputeti si pikë grumbullimi i votës teme, po e shes vetëm drejt për drejt se prodhimi që dhe i votën. Kanë gjuaj që 500 euro blehet deputet. 10.000 vota, thotë ai, bëka 50 euro vota ime. Unë kam dorë ta shes ditën e diel 50 euro. Ai sa i takon kilës votës atij. Ndaj zoti kryeministër garantoj çunat që Myslym Murrizi nuk ja u prish më lojën. Ne duhet ju prishim lojën atyre që tallen me fatin e shqiptarëve, me hallet dhe fukarallikun e shqiptarëve, ta prishim këtë sistem zgjedhor të fletës bardhë 2008-ës, dhe të bëjmë një sistem zgjedhor për të prurë këtu njerëz me fytyrë të bardhë që kur të flasin në këtë foltore në emër të qytetarëve, të mos ndjehen pishman se gjetën belan deputetë shkret nga të gjitha krahët. Si endacakët, 4 vjet në një qark, 4 vjet në një qark, asnjë shok nuk kanë zënë. Kontrolloje celularët, zoti Kryeministër. Ke deputetë që kanë 4 numra telefoni. Shitësit të qumështit, asaj që i fshin shtëpinë, shoferit edhe bashkëshortes. Faleminderit.